Dënojmë njësoj si ata, me shumë forcë, dhunën e ushtruar ndaj kushtetutës Shqipërisë, si udhërfysin kryesor të funksionimit një shteti, dënojmë marrjen peng të reformës në drejtësi, asaj reforme të cila besuan të gjithë qytetarët shqiptarë, dënojmë dhunën e ushtruar ndaj grave dhe vajzave, dhe dua të risjell këtu në vëmendjen tuaj, të rreqen me forcë që u bë deputetes më të re të kuvendit Shqipërisë, Floida Karpaçit, madje duke e gjakosur atë, britmat e një nëne që të rriqej në mes të turmës nga policia e shtetit, dënojmë marrje në rajon të disa vajzave të reja që protestonin krejt pajisisht në Rinas, dhe këtu dua të rikujtoj